këtë vepër madhështore dhe falimderoj familjen dhe të gjithë ata që kontribuan për ngritjen e këtij lapidari. Tani të utje, shkëndia të liris dhe flaka të dëshmia e hrojve të qalë të kësaj beteje janë dëshmia me fuqishme se këtu dëshmuet qëndresa dhe sakrifica me ma dhe luftat. 21 me huka, zotrin Hysni Ahmetin. Të nderuara familja Herojt, Shemsi Ahmeti, të nderuar familjarë të dëshmorëve të Majdanit, Helenicës, Kretenit, Rahovës, Canajve të Shalës e Vajgores, të Kosovës dhe të gjithë kombës shqiptarë, të nderuar invalid, veteran të luftës së UÇK-s dhe të Qershës Kombëtare, të nderuar përfaqësues të institucioneve. Jemi mbledhur sot këtu, në majën e Majdanit, pranë këtij monumenti, duke falendëruar gjakun të herojve dhe dëshmorëve të kombit. Jemi mbledhur këtu që të përkuptojnë heroin e Kosovës, Shemsi Ahmetin, dhe të shmorit, Arsim Uzaci, Rështem Hyseni, Ahmet Haxha, Gjemajn Haxha, Aslan Cimili, Enver Musa, Shemsi Srefi, Esat Meholi, Qazim Cimili, Sokol Preteni, Faruk Beqiri, Kajrullah Sinani dhe Enver Ferizi. Sepse këta edhe mira të shmorit të tjerë, dhanë jetën për lirinë e dhevë dhe të kombin. Prandaj, emrat e tyre i gjenë në rrugë, sheshe, institucione, në lapidar, shtatore dhe në monumenti lirie. Dhe njën nga këto monumente është dhe ky, të cilin jemi mbledhur ta zbulojnë sot këtu, të nderuar të pranishëm. Këtu janë gdhendur emrat e 14 dëshmorëve, për këtu me këta dëshmorë janë të gjithë dëshmorët e Shalës dhe të Avdhellës, janë ditëlindjet dhe ditërinjet e tyre. Në këtë monument lirie, në balë që ndrën Hëreti, erdhën e jetë në fshatin Kodër, këtu e 44 vjetë më parë, dhe këtu e 14 vjetë më parë a i mori rrugën e përjetësisë së bashku me këta dëshmorë. Shemsi Ahmeti kreu shkollën fillore në vendindin e ti Kodër dhe në Shukëf, të mesmen, gjimnazin u shtarak e kreu në Beograd dhe Sarajev, dërsa akademin e larta artilleris në Zarë. Pas për vitin 1998 e gjenë jashtë këtyre formacione, pra i të thejet Kosovët. Deri në fillim të qershorit 1998 do të bëj jetën e njeriu të ndaluar, njeriu që jeton në ilegalitet. Pastaj në mesin e qershorit të vitit 1998 i padrohet në radhë të UÇK-s në shalt e Vajgores. Me sakt, emërohet komandanti kompanie në Trefçali në brigadën 141 me Juka. Kur do të shërbej rimit, komanda brigadës, Shemsi Ahmetin, emëroj komandant të misi speciale. Këtë detyrë do të bëjë deri me 26 prill 1999, u bjen heroikisht mund në kodrën e Majdanit. Në hemni komandant Shemit, lidhët me organizimin e formacionit mështë, sa arë të flitët për Mitrovicën dhe shalën e Vajgores, sa arë të flitët dhe shkruat për veprimet të rake të njësi speciale, të njësi artillerisë të brigadës 121 Mihuka, për luftën në zonën operative të shalët, për luftën ushtrisë qendrore të Kosovës, pa tjetër se do të flitët dhe do të shkruat për trimnin dhe trimin të herojnë Shemsi Ahmetin. Pa tjetër do të flitët edhe për ta dëshmorë, e emrat e të cilë vjen skalitër në këtë monument hala, sepse ata u lenden, u rritën, u shkolluan, punuan, jetuan, vjetuan dhe morën rrugën e pakëdhëtisë duke se sakrifikuar jetën për shalën, për Kosovën, për Avdhellën dhe kombin, për lirinë tonë. Prandaj, emri i tyre nuk vdes as vepra e tyre, sepse ata janë deri, lavdia, krenaria e kombit tonë. Ata janë roja e dhëut dhe lirisë tonë. Qofti përjashtëm fitimi për ta. Lavdi. Në së vushtris Bajram Ulaku që të marë fjallën. Nderuara familje të dëshmorëve, të respektuara familje Ahmeti, Uzaci, Beqiri, Strepi, Huseni, Musa, Haxha, Cimili, Beci, Preteni, Meholli, Vasilani dhe gjithë të tjerë. Ftoj që të marë fjallën kryetarja e familjeve të dëshmorëve, Alije Tmava. Thank you.
pranishëm. Mirë se keni ardhur për urimin e plakës për kujtimore të dëshmorëve të UÇK-s në krye me komandant Shemin. Të nderuar të pranishëm, mirë se keni ardhur në përurimin e plakës për kujtimore të dëshmorëve të në krye me komandant Shemsi Ahmetin. Të nderuar familje të dëshmorëve, të nderuara nëna, të nderuar baballar, motra, vëllezër, bashorte të dëshmorëve, të nderuar bashkëluftëtar, invalid dhe veteran të ushtrisë gjirëmtare të Kosovës, të nderuar përfasus të Bashkisë Islame, përfasus të mendjave, përfasus të institucioneve tjera, i nderuar i kryetar Amir Kasrati, i nderuar kryetar Bajram Ulaku, si dhe deputeti Kurtan Kajtazi. Sot, për 8 qeshor 2013, zona operative shales bën përurimin e plakës për kujtimore në Melenice në Majdanin legendar të dëshmorëve të ushtrisë shtirëntare të Kosovës në krye me komandant dhe njëherit heroin e kombit Shemsi Ahmeti, si dhe dëshmorëve tjerë si qanë, Shemsi Strefi, Gjemajt Haxha, Ahmet Haxha, Aslan Cimili, Esat Mehulli, Qazim Cimili, Sokol Preteni, Rustem Hyseni, Arsim Muzaci, Enver Musa, Faruk Beqiri, Hajrullah Sinani, si dhe Enver Ferizi. Ishte prilli vitit 1999, kur filloi betejëja në këtë anë të Majdanit, kur se shalja ishte shëndruar në një kalat të pathyeshme. Muret e saj ishin çelikosura nga luftëtarët e lirisë. Zonja dhe zotrin, tani erdhi momenti i shumë pritur nga të gjithë ne. Për zbulimin e lapidarit të komandant Shemit dhe 13 bashkëluftëtarëve të tij, ftoj kryetarin e komunës së Mitrovicës, zonjën Amir Kasrati, kryetarin e komunës së Ushtrisë, zotrin Bajram Ulaku, komandantin Hysni Ahmeti, vëllain e Shemit Ahmeti, të gjithë të mirë në zbulimin e lapidarit. I bëjmë të gjithë bashkadetarve të diasporës, të cilët dhanë kontributin e tyre për ngritjen e këtij lapidari. Faleminderit. Tulluar dëshmorët. Kosova ishte në studime të huaj të merë masakër luft. Sa nëna fleshën e të zeza, sa nusën betën të veja, sa fëmin betën një dim, që ne ta gëzojnë të shtrejnë të në liri. Andaj o popull shqiptar, e janë të punojnë, që atë vreun tonë sa më shumë të ndirojnë. Po ju ludem, gjyshin tem dhe dëshmorët e tjë,
Fazliu me një këngë për dëshmor për komandant Kshemin. Fushë marë, ndizet gurin tjetë shëndia, nga Serbia vinë vandar. Vjen ku shtrimi nga prekazi, bashandej ku ty mon kula. Kundrin fjala si pishtari, me një besë që bashkon bura. Dje për mbretër toka jonë, që lam prapa amanetin. Gjithë trimat i drejton, komandant Shemsi Ahmeti. Vin nga kodra zëra burash, Mitrovica ty me zjarë. Gjok si trimit gryk furash, pika tremish, pika shemi komandant. Toke lashe dardanis, po që lule fushës kodrës, Shemsi kodra trim bitrim, atje ku plisin gjam porës. Më përtroje larë me gjak, po ju prin Shemsi Ahmeti. Djem të isës marin hak, si kone gjalla imbeti. Na to shkrepat e bajgora, ku në male plakët bora, aty mbrojt bar Kosova, lufton shemi si Shqiponia. Kure ti, zemra mundezi, o vëlla, Shemsi Ahmeti, Shqipja prapu shtoj qelin, për ty mori reze djeli. Komandant Shemsi Ahmeti, i pavdek shëmbreza mbeti, e kujtojmë djallë pas djalli, gjithë kuron e fletë shqiptari. Bandere. Dëshmorit Ahmet Hoxha, mos qaj mujnëm për djallin, se a ju flijua për liri, e shambën armbikun e mbetën histori. Ata s'kam vdekur, ata në zemra tona dhe mendjet ende janë gjallë, dhe gjithë Kosova për ta janë krenar. Ahmeti s'ishte vetëm, kishte dhe shok të tjerë,
Gjemali dhe Shemsia që gjithë vdicin me nderë. Ta shikujtojmë me malë e me krenari. Janë këta tri ma tonë që u flijuam për liri. Lavdi!
ku akoma diskutohet dhe diskutohet, por është truall i lindur, vetë Zoti e ka emërtuar Shqipt, dhe vetëm për Shqiptar do tjetë sot e kur nuk kuzon dhe nuk i kushtohet ma as kuj, as fal, as mer para dhe as mes gjë tjetër. Gjaku i dëshmorve ka dhe në vullen, programet të tuja politike le të ndajnë, gjaku rreth tyre të bashkoj, do tjetë nderë për ju, për ne, për çdo Shqiptar kudo që jeton. Ju faleminderit. E dhe Valles, Trepqa, ku vjen me këngën Bjeshkët e Shalës, kënduar nga këngëtari Fatmir Ruka, me Vallet e Shalës Bajgorës nga valltari mirënjohur Vebi Beci, dhe me Kolaç Valles në udhëheqjen artistike të koreografit Rafet Plana. I ftojmë. Hey, gjeshtë e shalës të boletinit, jenë dhe falet rrezja diellit, kupa e qiellit ka lutëror e ma tanë ma me borë lumi shales e ka burimin, ati e ka Trepqa florinin, ati e rin ora me zone, ati e më mbretër o janë të tane. Srinë burnia, oh ne përkneta, veç nërmale, sa tje djeta. Srinë shqiponiat, jo ne përbalita, veç këtu, këto malet i larita. Ati e rinë, ora me zone, ati e më mbretër, oh janë të tane. O të boletinit, rritën femenat, mre i floririt, gjithi bilbilat, ku këndojni në këto pije, vinë dhe rojni, njani tje, drit në në gura kyroje, jarëm bin, kanë kënë prej goje, ati e rin, ora me zone, ati e më mbretër, o janë të tane. Konak bani, shpi për shpi e bjezve të shalës, o hudoli nami, kur them qafen o sërbijani, e kur kryt shkav nuk je uli, shali baj i gorës, kom ben së ngulli, kraj lasi mret, me i shkeli s'ka një lane, ati jemi mbretër, o janë të tane. Këra i lasi vret, me shkërës ka një lane. Hej, se këtu mbretër, janë të tanë more. Një falim dhe. Thank you.
Thank you.
në koreografi të Rafet Lanës. Një duart rukitje. Të nderuar mysafir, ju falenderoj për zemërsisht për ardhjen tuaj këtu në vendin ku ran dëshmor komandant Çemi me 13 bashkëluftëtar të tij. Shpresojmë që emri dhe gjaku i tyre të mbetet gjithmonë në kujdesin ton, që flijuam veten e tyre për këtë dhe. Edhe një herë falenderoj bashkëkadetarët e diasporës që dhan kontributin e tyre për ngritjen e këtij lapidari Kalaja e Majdanit, e cila uroj që takohemi edhe në për manifestime tjetër. Oh,